Një 35 vjeçar nga Vlora është arrestuar nga policia greke pasi e shpallur në kërkim ndërkombëtar nga autoritetet shqiptare. Në pranga është vënë shtetasi Joni Idrizi, i cili është kapur në rrugën Liosion 300, në Athinë, teksa pinte kafe pranë një pike automjetesh. Idrizi rezulton i shpallur në kërkim ndërkombëtar nga policia shqiptare, i dënuar me vendim të formës së prerë nga gjykata. Policia greke bën me dije se kërkimi nga policia shqiptare është për shkak të thyrjes së një mase sigurie të vendosur nga drejtësia. Gjithashtu raportohet se vllai i tij Nardi Alias Fatbardhi Drizi, 38 vjeç nga Vlora, kërkohet prej muaj dhjetor 2023 për plagosjen e tre të rinjve nga Kreta. Dy vëllezërve i Drizi u është vrarë shumë vite më parë vllai i tyre Leonardi Drizi, i cili ishte pjesë e bandës së Çoles.